Ekipi monitorues i civilit thot se kanë notuar raste të presionit në komunat Shtip, Kavadar dhe Saraj. Me këtë rast nga atje thonë se kanë tërhequr vëshguesit e tyre në disa vendvotime pas regjistrimit të parregullsive. Xhabir Derralla ka apeluar deri tek partitë më njëherë të ndalojnë me presionin ndaj qytetarëve dhe shkeljes së heshtjes zgjedhore. Nga organizata civile të cilët monitorojnë zgjedhjet thonë se kanë regjistruar 29 raste të prishjes së procesit zgjedhor. Ata u ankuan se vëshguesit e tyre janë penguar në kryerjen e detyrës. Ata tërhoqën vëshguesit nga një vendvotim në Laskarc të Sarajt, duke kërkuar nga institucionet nëse atje ka zgjedhje të lira dhe demokratike. Navodno